Periudha një vjeçare e pandemis nga COVID-19 i ka dhënë dhe po jep një goditje fatale e biznesit të vogël. Tashmë nuk ka dallim biznes në qytet apo në fshat. Të gjithë tregtarët ku më shumë e ku më pak po shkojnë drejt falimentimit të tyre pasi fushia blerëse ka rënë ndjeshëm. Shkëlqim Veliu ka një supermarket në fshatin Dëshiran, 15 km larg nga Belshe. Aty ai tregon artikuj nga më të ndryshmet, siç janë veshjet dhe tregtimi i frutaperimeve që prodhohen në zonën e Dumres. Shkëlqimi thot se pandemia e ka goditur më shumë se nga çmendonte. Kjo për arsye se i ka rënë ndjeshëm fushia blerëse. Ai tregon edhe frutaperimet, por nga mosshtitja e tyre prej disa vitesh. Ai është detyruar t'i flak në kazanin e mbeturinave për arsye të kalbjes së tyre. Njerëzit më shumë po bëjnë ilaçe se po bëjnë ushqime. S'ka pasur shitjet e duhura, pritshmërit e duhura. Tha më shumë kemi dëme se sa fitive vetëm i majmë për të plotësuar nevojat e klientëve. Sepse ato prishen nga mosshtitja, plus i shesin dhe tregtarët nëpër lagjet. Kur ata nuk janë vinë këtu edhe për të bler klientët, unë mendoj se jemi cop-cop, nuk kemi shpresë. Probleme nga periudha një vjeçare e pandemisë kanë shfaqur edhe tregtarët e tjerë. Në zonën e Dumres, disa prej bizneseve të vogla, markete dhe supermarkete janë mbyllur, ose kanë ndryshuar destinacion. Edhe pse është zonë bujësore, ende në Dumre ndihet mungesa e tregtimit të prodhimeve bujësore. Tregtarët e vegjël s'mund t'i sigurojnë ato me bullok, pasi nga mosshitja dhe qëndrimi me ditë të tëra në dyqan, ato kalben.